9.673.000 euro ka shpenzuar Universiteti Politeknik i Tiranës për periudhën e vitit akademik 2020-2021, kohë kjo kur në auditore nuk ka patur student për shkak të pandemisë. As për elektricitetin, Universiteti Politeknik i Tiranës nuk ka arritur të kursej gjatë vitit të pandemisë. Sipas të dhënave të mbledhura nga qendresa qytetare, rezulton se për 11 muaj janë shpenzuar rreth 20 milion lek, por edhe sot, kur është ngritur alarmi për krizën energjetike, Politekniku duket se nuk shqetësohet. Edhe kur dielli shkëlqen në mes të qellit, në Universitetin Politeknik të Tiranës, dritat janë të ndezura. Gjatë periudhës së pandemisë, stafet pedagogjike të këtij universiteti kanë udhëtuar, pavarësisht kufizimeve prej Covid, duke prekur faturën 101.000 euro së bashku me dietat, por edhe lëvizjet brenda vendit nuk kanë qenë të pakta, pasi për karburantin janë firmosur 50.000 euro. Shpenzimi për ngrohje dhe pastrim gjithashtu është i lartë, megjithëse në korridore dhe auditore nuk ka lëvizur askush. Vetëm për ngrohje dhe pastrim, Universiteti Politeknik i Tiranës ka shpenzuar 177.000 euro. Por sot pastrimi lë shumë për të dëshiruar. Një shpenzim i lartë është edhe sigurimi i godinës. Administrata ka akorduar 321.378 euro, por edhe orendit e pajisjet e zyrave kanë qënë në qëndër të vëmëndjes, me një vlerë prej 410.000 eurosh. Ma dje blerje duket se janë bërë së fundmi, pasi as qeset nuk janë hequr. Universiteti Politeknik i Tiranës sqaron se do t'i duhen disa kohë për analizimin e të dhënave në mënyrë që të dalin në një përfundim.